Staffan dhe Ergys Gjençajin. Së pari, komunikoj me Osmanin. Deputetët demokrat janë mbledhur prej orës 15 në selin e partisë demokratike apo jo Osman për të vendosur qëndrimin që do të mbajnë sot në kuvend dhe për raportet në vijim me parlamentin dhe komisionit parlamentare. Osman, çfarë pritet vendoset në mbledhjen e grupit për seancat plenare? Përshëndetje Ina, në fakt do të merret vendimi i raporteve që do të ketë Partia Demokratike, grupi parlamentar i Partisë Demokratike drejtuar nga Gazmend Bardhi në raport me Kuvendin e Shqipërisë. Të paktën nga burimet e mia dhe ajo se çfarë po diskutohet tashmë në mbledhjen e nisur që prej orës 15:00, deputetët e Partisë Demokratike janë të një mendimi për të pasur mosbindje në Kuvendin e Shqipërisë, për të mos pasur jetë normale parlamentare në Kuvendin e Shqipërisë. Për këtë arsye mbetet për të parë tashmë konkretisht se si do të zbatohet ky lloj plani i tyre, duke qenë se muaj më parë ne pam që për rreth 4-5 muaj Partia Demokratike, pra grupi parlamentar i Partisë Demokratike ndezi flakadan, holli tymuese apo edhe ndezi zjarr në një moment në Kuvendin e Shqipërisë si formë reagimi ndaj kërkesave të tyre për komisionet hetimore parlamentare, për reformën zgjedhore e të tjerë. Do të shohim ditën e sotme se si do të jetë konkretisht, se si do të zbatohet ky plan i deputetëve të Partisë Demokratike, të grupit parlamentar, por edhe opozitës, pra aleatëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ndërkohë që nga ana tjetër pritet që edhe të ketë një vendim sa i takon temi funksionimit të komisioneve parlamentare, po ashtu edhe një komision jetimor parlamentar, siç është ai i shëndetësisë, pra për sterilizimin dhe check-upin që i cili i kishte mbledhjen e radhës për të mbajtur ditën e sotme, por që deputetët e Partisë Demokratike vendosën të mos shkonin si formë reagimi pas vendimit të gjykatës së apelit për dënimin e deputetit Ervin Saljani, i cili është cilësuar një vendim politik dhe akmarës i kryeministrit Edi Rama dhe ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Dakor, ndërkohë